Sot u inaugurua një fushëre sporti në shërbim të 186 fëmijëve dhe komunitetit përreth shkollës Sulmi Siri. Ndërtimi kësaj fushë dhe pajisja e shkollës me mjete sportive janë pjesë e projektit Gol për edukimin, që mbështetet nga Fondacioni UEFA për fëmijët dhe zbatohet nga Save the Children në partneritet me organizatën IPSED. Ky projekt ka për qëllim përmirësimin e infrastrukturës sportive në shkollë dhe zhvillimin e aktiviteteve sportive komunitare dhe zbatohet në tre shkolla nëndvjeçare në Shqipëri, e përkatësisht në Burrel, Gjirokastër dhe Elbasan. Ai synon promovimin e një stili jetese të shëndetshëm si dhe zhvillimin e potencialit fëmijëve nëpërmjet sportit. Kjo ndërhyrje do t'i shërbejë jo vetëm nxënësve të shkollës, por të gjithë komunitetit të kësaj zone, duke promovuar aktivitete sportive, të cilat i inkurajojnë pjesëmarrjen dhe përfshirjen e komunitetit në aktivitetet e shkollës. Fëmijët janë pjesa më e mirë e shoqërisë tonë, janë pjesa më e mirë e Elbasanit tonë, dhe prandaj edhe investimet tona janë fokusuar në shkolla dhe kopshe. Sot edhe falë Save the Children në shkollën Sulmi Siri, po inaugurojmë një nga terrenet sportive të reja, janë mëse të domosdoshme terrenet sportive në kohën kur pandemia, orët e mësimit janë reduktuara, terrenet sportive janë domosdoshme për zhvilluar aftësitë e nxënësve. Një nga prioritetet e Ministrisë së Arsimit ka qenë pikërisht zhvillimi i aftësive fizike të fëmijëve dhe ky investim që vjen sot për këta nxënës dhe jo vetëm, por edhe për komunitetin, padyshim që do të jetë një nga asetet më të mira që vërtet fëmijët ta zhvillojnë edhe këtë kompetencë të tyre krahas gjithë kompetencave të tjera. Një jetë sportive sa më aktive, dhe kjo bëhet jo vetëm me aktivitetet që është punuar shumë me stafin pedagogjik, me fëmijët, po edhe me komunitetin, për të sjellë ata sa më afër sportit, për të sjellë ndoshta edhe lojra të cilat kanë qenë tradicionale. Në kohë pandemi, aktiviteti fizik ka rëndësi jetësore për fëmijët. Studimet tregojnë se një nga faktorët e rrezikut më të rëndësishëm për shëndetin e nxënësve në shkolla është mungesa aktiviteteve të përshtatshme fizike.